Në qytetin e Lezhës tashmë ka nisur ndërtimi i rampave, një problem mjaftëshqetësues i cili më në fund po përfundon. Ndërtimi i këtyre rampave është një avantazh për qytetin e Lezhës, pasi u vjen në ndihmë qytetarëve me aftësi të kufizuara, prindërve të cilët lëvizin me fëmijët e tyre me karrocë, qytetarët e moshës së tretë, po ashtu edhe fëmijët të vegjël, por edhe individëve në përgjithësi, pasi një pjesë e mirë e shkallëve të trotuarëve në qytetin e Lezhës janë në gjendje të keqe dhe thuajse të pakalueshme. Qytetarët jashtë kamrave shprehen se më në fund po bëhet diçka dobishme dhe domosdoshme për qytetin e Lezhës dhe që tani mund të lëvizin lirisht pa patur frikë për ndonjë incident të rastit i cili mund të jetë me pasoja nga më të ndryshmet.